Jemi rikthyer në Pop Culture dhe kjo do të jetë një intervistë gocash, sepse un kam ftuar ato të dyja, njëra brune, tjetra bjonde. Janë super shoqe që kur janë njohur për herë të parë dhe kam përshtypjen se fakti që janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra i bëjnë të qëndrojnë kaq gjatë në shoqëri, edhe pse janë të dyja prezantuese, edhe pse të dyja prezantojnë në TV Klan dhe rikthehen në shtëpinë e tyre të parë mediatike në Top Channel. Kjera Tito. Edhe Jesa, nuk po ta them emrin. Ta them unë Hadi Aslani, se lodheni. Shumë gjatë. Ne të mendoj diçka, o kam përshtypjen që ta thonë njerëzit shkurt ose vetëm Lies ose s'ka. Je pra, jo, emri lart kam Lili. Lili? Lili. Ta mendoj Lili ose Lica. Apo jo, nuk është në greqisht Lilica. Është greqisht është Lica ose Lilica, si duash ti. Ose thjesht Fuego. Po, wow, shumë kurioz. Tani keni bërë me fjalë që disheni kështu me ngjyra të ndezura? Po, sigurisht asnjëherë nuk ecim pa plane në të dyja. Dolim të sillnim këto ngjyra të pranverë. Ora, pam, se çfarë ka vërdall dhe vendosëm një rast tjetër. Pjeshk, me kuptimin e plot fjalës. Të fjalës, po, po. Kohët e fundit po frymëzohemi pak nga pak si shumë, duhet të themi nga familja Kardashian. Ka nuk thon këto. Kjara ti nuk mund të bësh asnjëherë nga frymëzohesh. Ti do të jesh gjithmonë originale. Do të gjithë, ë? Jo, pra ti do të thuash këtë modelin e shpika unë. Okej, këtë modelin e kam shpikur unë. Tani do pres të shara pa fund në Instagram. Vazhdojnë të shajnë? Po vazhdojnë, vazhdojnë. Atë pun kam. Mirë, mirë. Se ka parë kohë të fundit pak të nga në qënë qëtë portalet. Nuk ka patur kështu luhatjet forta. Nuk e bërë ndi një gjë kështu nga këto që të kryzdoj njerëzit? Kam bërë, kam bërë, po nuk e di si pas ke lexuar ti më duket. Do më thënë vjen edhe në shpinë time edhe më thotë që si jam përgatitur. Po unë doja të të mbuloj antik, po të doja të gjitha. Në që se ka komente negative në për rrjetet sociale për Kjarën, se ka qënë pak më tepër në ekran këto kohë edhe ndoshtë të sulmuar pak më tepër, unë në shikoj dhe thëmë Kjarën të kthej përgjigje dhe kjo që është jo, Lore, s'ka problem, Lore mos kthej përgjigje. Se... Ke një super fuqi, moj vajs, të paguash për çdo koment bën në Instagram. Sepse ku do që shoqi ka komentuar Liesa, unë qesh pa fund kur e lexoj, dhe mos kur i komenton Kjarës, shoqes sa që i thotë, a mi Kjarë atë se bën kështu, ti sa unë e di shumë mirë sot ke ngrënë një tas grosh për shembull. Kjarë ndërkohë me shampanjë në dorë aty, gjëra të tilla, po më pëlqen shumë ky raport që keni ju të dyja, është tipike kështu friendship goals, ashtu si duhet të jetë një shoqëri e vërtet. Ne jemi njohur në Top Channel. Në Top Channel, po, gjatë periudhës që kanë qenë audicionet për Selected. Po, jemi njohur me Kjarën në fillim. Një korrigjim të vogël, se the kanë shkuar shumë mirë që në momentet e para që janë njohur. Kjo është pyetja që unë doja të bëja. Kur e ke parë për herë të parë Kjarën, ç'ke menduar? Të jep atë përshtypjen që kësaj nuk i flitet me gojë, mendje madhe. Mos ju afro. Ndërkohë, kur e një pastaj është komplet e kundërta, se përshtypja që krijojnë njerëzit në fillim për Kjarën është kjo që ama se asaj nuk i flitet që duket vetja asaj, apo gjëra të këtij lloji, por kur e një pastaj nuk ndash. Ta kështu si bëna si Belen Rodriguez, që thua ti do. Nuk kam menduar asnjëherë që nuk kam menduar negativisht asnjëherë. Që nuk ka pas mendim fare. Jo, sepse shu si letër e bardhë, do me thëmë, si që shef ashtu dhe është, jo, mendim kam pasur, normalisht. Cili ka qënë pra mendimi? Do me thëmë, mendimi ka qënë që unë me Liesën, do me thëmë, kam shkuar mirë nga pjesa tjetër e... Grupit. E gjithë grupit, do me thëmë, qënë fillim e kam menduar këtë gjithë, që do shkoj mirë me këtë vajzë dhe kjo shëshëri do të zjasë shumë. Po, ajo që mua më bën shumë kurioze është të di, duke qenë të dyja gocat të njëjtit profesion, nuk ka patur ndonjëherë domos gjatë periudhës së selektit që do vendosje se kush do të prezantonte selektin, nuk ka pasur konkurrencë mes ju të dyjave? Asnjë moment se kemi ndjerë. Po, si më lesa nuk ka pasur asgjë. Atë themi, po pse po kshoj që të dy? Se marrë vesh, një çana lider, se kuptoj. Se çifte konkurrencë duhet të ketë? Duhet të ketë njëri, në fakt po nuk na ndodhi në rast në select ka patur konkurrencë midis të tjerëve, por me të dyja nuk ndodhi. Kjo, e kemi ndjerë këtë xhelozin me personat e tjerë që kanë qenë aty, po e shpreh tani për herë të parë. Por nga ana e Liesës, Arditit dhe e Michelit, nuk e kam ndjerë këtë gjë. Ajo katër që ishte si e planifikuar, më thënë që ishte e goditur. Ti jeni fantastik fare, ishin 5 në total. I përmendi të katër, ta vetëm një person. Jo, ishim 8 në fakt në fillim fare. A, ti kishe që në fillim, nuk e kishe që në fillim fare. A, ke, mirë, se më ndova, mos specifikisht kishe në një gjë konkrete. Goca, cili është i pari më i bukur i Liesës? Një gjithë ti thua, okej, Liesën, unë për këtë gjë e dua shumë. Qildërzia. Më merë në telefon, kur është e mërzitur, dhe më folë pak, që të them
më thonë, jo vetëm fol, thonë se do të dëgjoj pak që të ndihem kështu, se s'jam në humor sot. Do thjesht të dëgjoj që më thua. Po, vetëm u thuaj që më tregoj që jeta vazhdon të jetë akoma e bukur, duke qenë se ne Briciafët e kemi si tipar të pesimizmin. Lije sa më plotson këtë pjesë të puzzle-it që më mungon. Kjara, kam përshtypje se kjo është intervista që ty do të nxjerr më mirë, më shënmërinë shqiptarëve se në çdo herë tjetër. Është vërtet në fakt pjesa që në sytë e publikut Kjara është gjithmonë ajo vajza një çik më që pozicionohet, vajza më seksi dhe njerëzit e kanë ato drojen t'i afrojnë apo jo dhe nuk e dinë që në fund ditës është një person shumë i thjeshtë. Ndërkohë që Lili lexohet vërtet ashtu siç thotë Kjara, shumë e ëmbël, shumë e dashur. Do të shumë mendoj se ti je më mistrese se Kjara në fakt. Absolutisht, nuk është fare e vërtetë Kjara, po e nuk e vërtet. Po je pak, je. Me të të drejtën. Jo. Ja, në çfarë aspekti? Po, më mistrese për çfarë? Nga këndvështrimi. Më mistrese për çfarë? Shumë punë shtëpie një herë, është ti bën punë shtëpie? I qam. Jam virgjej, shekulluar nga kokat e këmbëve. Për sa i përket shtëpisë. Është detajiste, është, nuk e di, ç'të them, domethënë. Shef një kputcë që ka rënë, nuk janë të dyja drejt, ka rregullat të kputcë shpejt. Po, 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 po. Që le të themi për ne Briciafët, kjo nuk është gjëja më e mirë për të na thënë dhe për të bërë në shtëpinë tonë, se ne orientohemi te rrëmuja jonë, të cilën e duam pafund. Shumë rrëmuja do thoja. Gjithsa çfarë do të ndryshojë te Kjara, një tipar që nuk të pëlqen. Faktin që e përmendi edhe pak më përpara, që nëse futet në atë pesimizmin e vet, nuk ka birë nënën që ta nxjerrë. Kjara, të lutem, se nuk është ashtu. Shikoje gotën gjithsomë. Jeta ime mori fund me këto. Po, më tregoni çik një vajzë bukur, një vajzë e cila është në karrierë, çfarë dyshimesh mund të ketë Kjara për veten? Të vras më në dorë. Më po vajzat e tjera do donin të ishin kështu. E pse çka kam unë kot fare? Ja, shi se jam kot. Jam e ides që një person asnjëherë nuk është plotësisht i, domethënë nuk është asnjëherë i plotësuar totalisht. Nuk i mungon gjithmonë diçka. Shikoj, unë kuptesh mirë më i motor çfarë po thua. Por ndonjëherë duhet të ulemi dhe të themi sa mirë që jemi se ka njerëz të tjerë të cilët do të ndronin të ishin këtu ku jam unë. Kështu që bëj herë pas here këtë gjë, por kam përshtypjen se ta mbulon Lili. Cili se sa që i them Lili, që është kur ti vidi e sa, më duke zikur thras mamin tim, që fakt e ka Lidia. O, këtu jam unë, si një mami, në gjithdo shëgjëri, unë jam ajo mami, arritë në shpi nuk arritë, e more këtë se more, blidhe këtë, më sarom të të kështu që jam jam kejnë. Gëtë, si është të punosh me shoqen e ngushtë? Ti është në të njëtim vënd pune. Pas eksperiencës që kishit në kohë, kam përshtypjen se është një lehtësi të punosh me një mikesh që të nje nga kokat e këmbët dhe të mbulon në rast se ke... Kjara, si nga kokat e këmbët dhe të mbulon? Në momente që ti, dhe me thënë, të jem pa përgatitur. Në momente që ti e shveshur, qa? Jo, në momente, flasim në pjesën e punës, ka patur momente që, si që djetë, nuk kam qenë shumë mirë me showbizin, nuk i lexoja edhe në shpi lajmet të shërbizin. Në kohë Lesa kishte të kundër tonë, ishte tërkohë se informuar. Sepse Kjara bënte vetë shumë. Po. Në momentin që domethënë nuk kisha lexuar ato informacione që duhet të lexoj, kisha këtu Google-in tim. Po. Lesën edhe sepse për ata që nuk e dinë Lesa është vërtet një Google që ecën. Do të mjafton ti thuash një emër dhe Lesa i di kështu. Ku ka lindur? Pse ka lindur? Cili është babai i vërtet? Po, jo, është vërtet një lehtësi të punosh me në keshën e ngushtë. Nuk e di në qoftë se është shumë për të gjitha, po flas në rastin tim dhe të Lesës. Ndihmon edhe nga ana psikologjike në fakt, se edhe tani që jemi në të njëjtin televizion, në plan ishte kështu sikur na programoi dikush, na mori nga këtu na çoi atje, të jemi prapë bashkë dhe të kemi prapë njëri tjetrin në mënyrë që të ndihemi më mirë në momentet që nuk ndihemi dhe aq mirë, le të themi se kjo punë është edhe e vështirë me të gjitha të bukurat që ka. Ka dhe ato pjesën që ke nevojë për një njeri të vërtetë dhe ta kesh afër momente dure. Dhe unë kam Lilon tim këtu. Të mërsh me Lilo dhe Stitchi. Janë të dy bashkë. Janë Stitchi të vërpo. Stitchi që rizet që më shumë bëqet. Goca po për meshkuj, keni të njëta të shia? As pak. Mi më tragoj një qikë si duhet jetë mashkulli ideal i Liesës. Dhe si duhet jetë i Kjarës. Ideal i Liesës duhet jetë një dëgjues shumë i mirë. Një person shumë i qetë. Pa. Kaq. Kaq informacion dhe apësht. Të tjera, përsa e plotëson Liesa. Liesa si duhet jetë të mashkulli ideal i Kjarës. Një njëri shumë pozitiv njëherë, një njëri që ka humor, që e bëm të qenë se dhe është gjithë kësë shumë, ka kryuar atë të si të rëmë.
Apo, pa e bën një qik vetë kjo, nga që e duket seksi edhe shu si Belja Rodriguez. Në mos të gjithë se kanë filluar të kemi një lloj impostimi, prezantoj një emision për politikën. Në një të ardhë me kuj dje, Kjara, si dje, po pra, me ndonë të njërë të bësh një format më serios, Kjara, më politikane, më... Ja. Ka se ke mbaruar edhe shkollën, Kjara, po shkenë të politike. Po, nuk besoj që do të bëj një emision për politike. Pra, më gjënda rastësisht të universiteti, humba rrugën, do shkoj në blok të pja një kafe, nuk e dipsëm që anë këmbë të shkencët politike. Në qofë se do të zjetë që të shkoj drejt asaj rrugë, nuk do të apoj në ekran. A, okej. Do t'jem jashtë ekran. Sa misterio, është e këvësja. Impostimi. E, imaginon, do t'kjarën tani me dosje, me këto gjyret e rizitshme që vesh. Vete me dosje nuk e imaginon. Se do t'a të dosje në rrugës. Goza konkretisht, unë kam përgatitur një loj që kam përde me Kjarën, dikur, por tani është lezeqëm se duhet a bëjmë e ju të dyja. Do të shfaqen dy meshku, një në anën e majtë e ekranit, tjetëri në anën e djathë, dhe ju do të zgjidhni preferuarin tuaj, që qovim konkretisht se ku rreth Kjara, ku rreth Ljesa. Filloj? Okay. Janë shumë pak, tre çifte janë, ashta për të kuptuar. Filloj me çiftin e parë. Kapita këti Drena Bazi, tani kemi një qunë që është më reper, më në qëndër të vëmëndis më komerçal, dhe kemi djalin pak më të të requr, shumë simpatik, po që luan muzik jazz. Lisa, ti zhitë kapitalin, unë dreni. Ja, që e vendosi vetë, ja, këtonë. Mirë, pra hajë se po marrë unë kapitalin, në rëti dreni. Jo, pra unë duatë të sinqertën. Këtë do zhitë të Kjara? Drenin do zhitë. Drenin. Ti Lisa? Në një periudhë tjetër Kjara do zgjidhte kapitalin. Në këtë fazë do zgjidhte Drenin, unë do shkoj me kapitalin, pra okay. Se nuk po e kishim shoqes në pjesë. Kalim tek dyshja e dytë. Kate Vikatilli dhe Ardit Murataj. Këtu e kemi vënë pak në vështirësi. Do të thënë në si bie, ju e shifni në anën e majtë dhe ju është Kate Vikatilli, ish i dashur i Ljesës. Dhe Ardi Murata është shoku i ngushtit të dyjave. E, unë do shkoja me Arditin. Si do shkoja me Arditin? Do shkoja me Arditin në një darkë për të folur për shoqërinë tonë. Po ti Kjara? Po, ishin e shoqes dhe marron, po dhe unë me Arditin. Ska që okej të visë vi unë me ty, nuk të lë vetëm. Kalim të një dyshe tjetër meshkush. A, këtu, le të themi që situata është pak më e pjekur. Jemi të Kris Cico dhe Idir Paco, të dy meshkuj ekranit të cilët prezentojnë lajmet, shumë serios, shumë potent në imazhin e tyre, cilin do të zgjidhte të Kjara dhe Ljesa. Unë do të zgjidhja Idirin, me qënë se dhe kolarja kombinon me... Fustan, fustan. Fustan, që ka vishë sot. Në që se të ta vishë, po të duke është shumë më shumë vështirë në fakt. Unë kam një farë tërheqe nga meshkuj që veshin kostume, të dy më duke shumë atraktiv këtë moment. Wow! Po, për shkoj me Erejsin që zjedim. Bërë shumë të pesuesh me të gjithë. Qërë cishme është që duke gjithmonë një stilu laps me vete, kur të duhet firmosë është një qek. Kur të duhet Po ti dojnë a këtë do zidhje. Ka qëmë tek, ka të qka unë i lirë në takoj gjdo ditë që për qështë e afrimiteti do të qkoja me i lirë në seri si nuk e një fare. Ka qëmë tek dyshja e fundi dhe preferuara ima. Stefano De Martino dhe Butrin Timeri. Ka bukur ka dalë të ndafili. Tu është pak e vështirë do të thoja zgjedhja. Ti Lili këtë do të zidhja? Unë do të zidhja Butrin Tim. Për arsye se më pëlqen shumë muzika që ai bën, po për asnjë arsye tjetër. Unë do të zgjidhja Stefano De Martino, meqenëse më pëlqen shumë Belen Rodriguez dhe Beleni do të zgjidhte Stefano normalisht. Okej, pas ka ndodhur gjëra. Heshtje në sallë. Okej, heshtje, do më thënë je single. Po, single. Ready to mingle. Dojna, kur të lidhëm do vijë që ta tregoj këtu në emision të okay. Familjar. Ishala me Stefano De Martino, sot. Jo. E morë pra Beleni, se marrë në do të një njërë. Se marrë në do të. Nërko ti Lili? Stefanon, është shumë mirë. Keni të falë? Prita ti më shumë shqip shqip. I e beqare ti, apo kështu, e lidhme? E lidhme. E lidhme. Me pranga. Po një sekundë se ka ndryshuar shumë gjëra.
Kam menduar gjithmonë që në një histori dashurie ishte Kiara dhe Diesa ishte single i përjetshëm sepse është ajo goca që ka qenë të shijoj jetën, që vishet me rozë, që pi një aperitiv. Jo. Jo, pas kanë ndryshuar gjërat. Kanë ndryshuar gjërat. Vërtet, e. Rrugës. Po nuk të kam thënë Kiara, do ta flasim, të them të rreth me atë. Unë gjithmonë duke parë me vajza njërë në kafe. Po fillojmë të dyshojmë. Do vëllon shkruaj edhe për ty. Gjithsesi, ne do të kalojmë tani në një pyetësor të shpejtë fare, lidhur pikërisht me meshkujt. Mhm, me meshkujt. Është pyetësor dashurie. Me radhë vajza filloj me. Kush bie më shpejt në dashuri nga ju të dyja? Kiara. A bëjmë me dorë kështu? Si të duash, jo, s'ka të bëjmë, jashtë të përgjigjet njëra, ti. Po se, Lenam, okay. Sa takimet pak të nduhem të biesh në dashuri? Po, e di si është, po re nuk del do të më mësë. është e vështirë të biesh, po. I përjeton, Kiara, je du tip shumë po, romantikë. I përjetoj normalisht po. Okay. E kam vështirë. Tani asgjë nuk është që nuk kalon, po që normalisht përjetohet çdo gjë. Okay. Gjysha ime do të thoshte budallaç. Ka bota plot sa të duash. kush është më e pashpirt me meshkujt? Unë. Ti. Është pa kontradiktore, po. Po pra. Kur jam e keqe, dojna, e di që të punoj. Do të ti, bëm shtu. Komplet, i telendis dhe pasaj qanë për ta. Jo, mund t'jetë dhe e kunder ta. Okay. Si djetë. A, du me thënë, e kuptova, njeri lë, pasaj i qanë, pasaj i qanë pra, pasaj i re. Oke. Okay. Kush nuk e lë partnerin asë njëherë të paguaj nga ju të dyja? Njëra besoj se nuk është se... Të paguaj njërë dhe? Të paguaj dhe i. Oke, mirë. Ose mësak të paguaj vetëm a i. Të ishte mirë. A një shkaj e paguaj ti. Se po prisja që ta të tyën i tjua akulli, të ishte mirë edhe kjo. Kush i bën dhurata më të shtrinjë të atë dashurit? Kiara. Kiara? Cila është dhurata më të shtrinjë që të bërë? Një makinë. Një sekund, ke bjerë makina ti dhe ke mbajtur për vete makinën tënde? Prandaj, pra. Po pse? Unë jam njëri i thjesht, Dojna. Jo, nuk është e vërtet, nuk është makinë. Po nuk do ta them, nuk e them. Është motor. Është i vesë. Mirë, po i kalon 1000 euro. Jo. Okej, okay, aty afër, domethënë që nuk ka kuptova. Nuk kemi çmendur apo më. Kush është më grindavece me çunat? Pra pun, wow. No, po ti që nga shënëmëria në tokë. Ja pra, keni në studio, keni fatë. Dhe sa që nga kështu e dashura perfekte për të pasur çdo njeri në krah. Unë jam pak, këtë nga vetëse. Në përgjithësi. Tu duhet ta nisë nga Lili. Cili është ti pari që ke më shumë inat tek një djalë? Egoizme. Kiara? Në një të gjithë dhe për më. Po mirë, kjo bashkoka, si shoqe. Si do t'ishte një takim ideal për Kiarën? Do t'ishte një takim në orën 9. Ka dhe orar. E ka në orar, po për që ka shumë e në zeqme. Të dark. Po për që shumë të dark. Vuzdetit. Me jastëk. Qiko, unë imaginoj tani gober. Kjarën e cila ka ndarë veshjen që pa ndodhur. Unë po imaginoj të dashurën që po mërë me vete jastëkës në plash, jastroj Kjarës. E ke bërë të njërë të takim? Ka ndodhur këtë takim i dalë? Asi herë. Po me zi po e presë të ndodhë. Po takimi më shumëtuar që kanë bërë për ty. A, kanë bërë shumë. Kanë bërë shumë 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 Takim ideal për mua. Mendoj se plazhi i pëlqen të gjithëve për takimet. Dishinë e ke patur. Dishinë po. Okej. Okay. Dishinë. U mbytëm. Plazhi po, është romantik normalisht, ke shef të bashkëbisedosh në. Do ta unë po mendoj që duhet njëra nga ju të dyja të ishte mashkull, që do të ishte çifti perfekt. Na të rrugë jemi. Ka shumë humor mashk. Vjojmë. Nëse e gjen duke të tradhtuar, situatë hipotetike. Kush nga ju do të reagonte me qetësi duke u larguar nga dhomë si zonjë dhe kush nga ju të dyja do i vinte flakën në shtëpi? Me qetësi si zonjë? Nuk e di, varet nga situata, por mendoj se do të vija flakën dhe do ikja me qetësi si zonjë. Ja, ku e nxori kohën edhe Diesa. Do ikja me qetësi se ndonjëherë ndodh që do t'i bëj këtë, do t'i bëj atë dhe s'bën asgjë si përmendim. Të vinë proceson me vënesë në tru. Tani kjo që do t'u lexoj tani është shumë klishe. Megjithatë un po e tentoj një herë. I pasur dhe i shëmtuar apo i pashëm dhe i varfër? I pashëm dhe i varfër. Ami Diesa.
Unë doja të thoja që është shumë i pasur, është i pasur. Ti je shumë i pasur, dhe shumë i pasur, edhe çon shumë i mirë edhe i gjatë. Se mos di ke të gjitha. Se do të njëri jetë si ka të gjitha? Jo, në fakt mund të jetë shumë i pasur, mund të jetë shumë i pasur, po po spati. Ja. Ciao ciao. Është vërtet. Ke njohur ndonjë që të jetë edhe i pasur, edhe i mençur, edhe i pasur? Kam njohur plot të tillë, kjo është një nga arsyet. Si, po pse ke lënë të ikën? Po, ka ndodhur shumë gjëra. Kush nga ju të dyja i ka marrëdhëniet më të mira me Vjerrën? Me Vjerrën? Marrë një kështu? Si si ke me Vjerrën tënde? Shumë mirë. Serioze fare, unë po shumë mirë marrëdhëniet. Po të ndjej këtë. Kujdes. Unë ti kam. Unë ti pusarin, po ku det me atë stan duhet dyrë të ndjej Vjerra. Se vjen tur, se vjen. Kjara, ti si ke patur në të kaluarën? Me Vjerrën? Me Vjerrën. Wow. Super marrëdhënie. Të hiqe më se këpo. Se ti ke patur edhe këshu prej Kosove, që kam përshtypjen ke gjetur edhe gjumë. Kushe dhe kësaj? Rambi gjyra. Kështu flitet lartë e pas. Jo, nuk kam pasur Vjerrë, asnjëherë. Si s'ke patur Vjerrën? S'ka patur mamin. Gjëta të jemi në limitet e kohës, si që mund të shini. Cili është sekreti për të patur një shëqëri si kjo juaja në... Edhe showbizë, që gocat kështu, qas digjojnë për njëra tjetërën? Sekreti, mendoj se nuk është se ka një recetë të caktuar, në qovë se përputhesh në karaktere dhe kur një person mendon se do të atërheqish me këmë tokë në momenti që nuk është, ose do t'i apësh këshilla, dhe... kam përshqipe se... Në më thënë ti është sinqert, në shoqëri është pak ta sot. Se fundit çfarë ke për të fituar apo çfarë ke për të humbur? Po, ndoshta ato dhe kanë çfarë të fitojnë. Po, se mund të jesh në rastin tonë. Mund të thon për shembull konkretisht do të prezantoj Big Brother ose Kiara ose Liesa. Çfarë ndodh në një situatë të tillë? Kush të rrihet? Po, ka ndodhur më përpara në fakt që un kam qenë në Voice, Liesa në Select, domethënë se nuk kam parë. Ishte backstage, është tjetër gjë të jesh në scan. Po gjithsesi ajo ishte një hap, domethënë më i madh nga Selecti dhe un në atë moment nuk është se kam parë një xhelozi nga ana e Liesës, siç më thonin personazhet të tjerë që ishin vërdall. A të se diti Kiara? Si ndjesën? Jo, në fakt nuk e kam ndjerë. Asë edhe një moment kur na u lemërua kjo gjë, nuk është se kam në karakter këtë që të kemi natë apo xhelozi një njerëz që është pak më mirë se unë apo ka një pozicion më të lartë se unë. Nëse është kispeti i gjithë secilit fundjes. Kur të jetë ai. Po inshallah më prezanton Big Brother. Do të thonë se nuk po ndjen. E dua pafund, do të thënë në këtë moment që gjyshja ime po ndjek këtë intervistë, jam shumë e sigurt që ka rënë dashuri me Liesën. Do gjyshje që po na ndjen. Gota e keni vendosur. Do mos gjyshja ime njërë me flokët e Liesës se ka keq. Ah, okej. Pse Liesa i ka qenë bjonde të gjyshja Kiarës? Dhe flokë gjatat. Kur preva flokët, gjyshja ime flokët gjatat. Ah, më tërgon që kërë e gjyshës të ndërë, si gjyshja të shumë në Kiara, që më bërë e këte që më bërë e tisë më nga bërë njëri. Po pse më ju së preva asë në tua, që ke? Po pse kur do të rritën dhe tani? Kur të martohesh, si do t'i kesh flokët kështu? Po pitë me se do martohem tani. Ka filluar të ushtrojnë qik presion se ajo i imja që tani thot. Kur të martohesh, kur të martohesh. Po kalove 23 të merë më njëri thot. Gjelender. 23 gjelender. Gota, keni menduar një njërë të riktheheni, ndoshta një projekt të punoni bashkë, si që keni punuar dikur? E kemi diskutuar dhe do ishte një, si me thënë, një nga gjëra që do dajtë të plëcoja në CV-n time, të kisha një emision bashkë me Kiarën, se në arsën që fillim që kemi një farë kimia, apo jo? Wow, girls! Kiara, po ti se, vetëm djesa më duke cikur i bën gjithë kohës komplimente, Kiara shu, ja? Bo, unë jam shumë bukur. Unë jam shumë e qetë, unë. Unë jam thëmë brapa me dojnë, asë kanëve t'ja thëmë po të gjithë. Po, po e dhe parë, asë të gjithë. Me që t'jasim për mbrapa, unë thëmë t'a mbyllim këtu, unë me kitë vjen të bashkëtëm punët tona në pop culture, dhe t'na prisni të pim një kafe, shtruar. Nuko, ju do t'u lajmëroj mbi ato që gocat nuk kanë thënë dhe i kanë fshehur, i postojmë në faqen zyrtare të Instagramit Pop Culture. Shkëputemi kështu.